Prokuroria e posaçme ka përfunduar hetimet për Muhamet Manollarin, të akuzuar për financim të terrorizmit dhe ka paraqitur në datën 21 mars kërkesën në GKKO për gjykim, kërkesë e cila është pranuar nga gjykata këtë të martë. Muhamet Manollari akuzohet nga prokuroria se i ka dërguar babait të tij Medim Manollari në Siri një shumë prej 864 eurosh nëpërmjet një institucioni që ofron transferta monetare në datën 19 nëntor 2018. Sipas hetimeve të SPAK, ai nuk e ka dërguar paratë në mënyrë të drejtpërdrejtatit, pasi ka qenë i listuar si person ndaj të cilit nuk mund të kryeshin transferta, por ja ka nisur një shtetasi sirian. Avokati i mbrojtës pranon që këto para janë dërguar, por sipas tij, Muhamet Manollari nuk ka kryer veprim të jashtëzakonshëm sepse paratë ja ka dërguar për ushqim dhe jo për financim terrorizmi. Disa herë është drejtuar djalit të tij për t'i dërguar shumë monetare për të ngrënë bukë dhe në pamundësi për të gjetur në rrugë për t'i dërguar, ka gjetur një mundësi për t'i dërguar rreth një shumë 830 euro në për të ngrënë bukë. Babait vetë në mënyrën se ishte braktisur, ishte në rrugë vetësirisë. Për shkak se kjo shumë monetare është dërguar dhe është lënë në një qendër për dërguar lekët babait tij dhe ka ikur në punë. Agjencia i ka nisur nëpërmjet një karte të falsifikuar, nëpërmjet një akti të falsifikuar, pasi s'kishte mundësi një karte të deklaruar të humbur, pasi s'ishte mundësia për t'i dërguar drejt për s'drejti nga Medim Manollari, nga familjarët e tij. Duke qenë përpara këtij fakti, gjykata ka prokuroria ka bërë disa hetime dhe ka dërguar çështën në gjykatë. Akuza e financimit terrorizmit lidhet drejtpërdrejti dhe mund të lihet në ndyshim që mos ketë ndonjë vepër tjetër penale kur to lekë janë dërguar një familjari dhe nuk ka shërbyer për akte terroriste. Sipas Islamit, është përgjegjësi institucioneve që të hetojnë mirë rastet që lidhen me terrorizmin dhe financimin e tyre. Nëse do funksiononte drejtoria për parandalimin e pastrimit terrorizmit dhe financimit terrorizmit për parandalimin e financimit terrorizmit, në rastin konkret kemi një drejtori, cilat janë pagat më të paguara në Republikën e Shqipërisë. Do këshin marrë masat që një qendër unioni financiar të mos dërgon të lek në Siri. Nuk do ishte dërguar këto lek Muhamet Manollari dhe s'do ishte në këto loj mjedisi ku ajta kishte një akuz sot kësisht pa provuar, por që i ka quar lek babajt, po letë vëdis të babajt për lek dhe të ndalon të mos dërgoheshin lek në Siri. Kjo është përgjësie unionit financiar dhe drejtorisë për analimit, pastrimit parave dhe financimit terrorizmit. Medim Manollari është larguar nga Shqipëria në Siri në datën 5 maj 2013 duke u bërë pjesë organizatës ISIS, e listuar si organizatë terroriste nga Këshilli i Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Në 2 nëntor 2016, ai u vendos në listën kombëtare të personave të shpallur për financim të terrorizmit, ndërsa në vitin 2019 Manollari ndroi jetë.